pavarësisht që së dështë ditë e djelë. E di që shumë nga ju keni lënë ose keni shtyer për më vonë diçka po aq të rëndësishme. Ndonë se s'duhet e ishte kështu. Rëndon fundjavat për negrat janë të rezervuara për angazhimet rreth punëve të shtëpisë, por edhe rreth familjes. Ka do që kthehemi në hapsirë publike e private, gratë kryejnë shumë punë, gratë janë të stërngarkuara me punë, për derisa është kështu dhe derisa nuk balansohet puna, sidomos ajo brenda shtëpisë, ne e dim që kemi edhe shumë beteja para vetës. Jam e vedishme se kur hapet kjo temë, kundër përgjigja që jepet është një lloj akuze, herë për viktimizim e herë për sulm. Ashpërsia që përçon një mendim i tillë vjen prej faktit se çfarë do rrjedhë të ngjarjeve që nxit, nuk kupton lëvizjet e mëdha shoqërore, ndryshim të mendësisë rrënjosur thellë, dhe jo vetëm shoqërinë tonë. E rëndësishme është që ne fillimisht të vedisohemi për jo natyrshmërinë e përgjegjësive dhe detyrave që në emër të natyrorës na vendosen mbi supe. Kur na thuhet se ankohemi shumë, le t'ja kujtojmë vetës se ankohemi shumë pak në raport me barën e madhe që kemi e punojmë tepër shumë në raport me punën që do të bënim në një shoqëri të barabartë. Janë bërë shumë punë të mira që prekin direkt vajzat dhe gratë, që ndikojnë drejt për drejt në mirëqenjen e tyre. Por më lejoni sot në këtë fjalim të adresoj vetëm disa nga veprimet të cilat i kemi marrë si Ministri e Drejtësisë, apo disa nga veprimet që janë ndërmarrë në kuadër të Ministrisë së Drejtësisë gjatë këtij mandati. Mbi 136 akte normative të miratuara, 17 koncept dokumente dhe dokumente strategjike të miratuara, 29 akte marrëveshje ndërkombëtare si dhe nisma për marrëveshje të nënshkruara dhe të miratuara. Mbi 145 milion euro kursim të buxhetit të Republikës nga tre fitore tona në arbitrazhin ndërkombëtar. Mbi 100% apo mbi 1 milion euro më shumë mbështetje për shërbimet sociale, 200 mijë euro më shumë për fëmijët pa kujdes prindror. Është ulur për 50% pagesa e kandidatëve për paraqitjen e provimit të jurisprudencës. Janë liruar në tërsi 100% nga tarifat notariale fëmijët pa kujdes prindror, personat me nevoja të veçanta, personat që kërkojnë të realizojnë të drejtat në qendër për punë sociale dhe personat që përfitojnë nga ligji për ndihmë juridike falas. Janë ulur konsiderueshëm për rreth 25% tarifat për shërbimet notariale. Janë ulur dhe rreth 40% tarifat e përmbaruesve privat. Janë hequr 100% nga përmbarimi pensione deri në vlerën e pagës minimale, skemat sociale, pakot që ndohen nga qeveria në rastet emergjente, por edhe ato të jashtëzakonshme. Shërbimi korrektues i Kosovës është konsideruar deri vonë si një institucion ku duhet të punsohen vetëm burrat. Ne e kemi ndryshuar këtë dhe vetëm për gjatë kësaj periudhe janë punësuar 72 gra. Për ta bërë një krahasim, nga viti 2018 deri në vitin 2021 kanë qenë vetëm 16 gra. Kemi miratuar strategjin për sundimin e ligjit dhe deri tani mbi 85% e kësaj strategjie rekomandimet e saj janë adresuar. Kemi miratuar reformën në Këshillin Prokurorial. Në javën e ardhshme ne do t'i dërgojmë pakon e dytë të ligjeve në Kuvendin e Republikës së Kosovës, që ndërlidhen pra me pjesën e dytë të reformës në drejtësi. Sa i përket luftës kundër korrupsionit, përveç ligjit të cilin e përmenda, ligji për byron për konfiskimin e pasurisë pa justifikueshme, kemi miratuar paketën ligjore antikorrupsion, përfshir ligjin për Agjencinë për Parandalimin e Korrupsionit dhe atë për deklarimin e pasurisë. Po ashtu sa i përket krimeve të luftës, kemi miratuar ligjin për Institutin për Dokumentimin e Krimeve të Luftës, me vendim të kryeministrit është emëruar drejtori i institutit, që tashmë po bëhet një punë shumë e madhe me qëllim të adresimit të krimeve të luftës dhe dokumentimit të tyre.